اعف عني واقلني عثرتي يا عتادي لملمات الزمن، لا تعاقبني فقد عاقبني ندم أقلق روحي في البدن. اعف عني واقلني عثرتي يا عتادي لملمات الزمن. كيفول شكو شادنا ترقيمة توحيدة ليش الله مش تعليه من الله سبحانه وتعالى بس تاكي مفول با تيمة إيمانة دوك كالوة نبرسسلن تيم وسا نبرسسلن شكال تبسيمة بأتير الجاشت سايشن بس تاكي مفول شكو شادنا بركوشة إسلامة دوك يترقوة أشسا كمي ديت رمضسين e kushteve të islamit duke filluar nga shahadeti e deri te haxhi pastaj kemi fol edhe për sinqeritetin që është një temë shumë e rëndësishme ose një çështje shumë e rëndësishme që musliman duhet të jenë të sinqert në këtë fe ndërsa ju e dini fort mirë pashtu kur kemi fol edhe nga haramat e mëdha se cilat janë ato ndërsa sot do të flasim për një temë që është shumë e rëndësishme edhe pse të gjitha temat islame e kanë atë rëndësinë e vet të posaçme mirë po kur folim se çka është islami dhe tauhidi është diçka shumë e posaçme ndërsa kur flasim se çka ose për çim nëse do të flasim se çka rrezikon islamin ose tauhidin tan do të thonë për muslimanin pra ne do të flasim sot për rrezikun ose për vetë rreziqet që muslimanin e qesin për islamin pra këto janë vetë pikat që muslimani rrezikohet në qofë se është i pakujdeshëm të dalë nga islami Allah e naruj dhe ne do të flasim inshallah për se cilën nga këto 10 pika në veçanti normal duke u mundua sa ma shkut sepse se mendoj që për se cilën këto 10 pika ish dasht 10 ligjerata për se cilën vete me mbajt ka një ligjerat sepse këto e në të rëndësishme për me dit kujdeshin se sa duhet të jetë një ju i kujdeshën në islam pra çka e largon muslimanin nga islami, kjo është tema sotme, edhe dietarët i kanë marrë dhe i kanë thurë, ose i kanë qek 10 pika që njeriu muslimani pra të ketë kujdes të mos bjerë në asë njënë për këtëre, se në qëfë se bjerë në njënë për këtëre, dhe më tanë bel nga islami Allah e në rujë. E para është shirku me i ba dhe më kanë shirkë Allah subhanahu wa ta'ala ose me i ba shokë Allah subhanahu wa ta'ala shirkë dhe më kanë është me i ba rival me i ba shokë Allah a i që me i ba shokë Allah është mëshrik shirkë është rivalitet a i që me i ba shirkë është mëshrik dhe më kanë imitius ose përfasius i rivalitet nda Allah të baraka wa ta'ala në lidhë me këtë se sa është në rëzik shumë shirkë Allah subhanahu wa ta'ala na thret në një sure ose na tregon në një sure në Kur'an e cila ka emrin sura An-Nisa ayati 168 ku thot inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma dun zalika liman yasha. Do të Allah subhanahu wa ta'ala me të vërtet Allah është shirku nuk e fal. Asnjë do të thon e ka në një rrugë në një shpresë që kanon nuk e fal. Mirë po në mënyrë të prerë inna Allaha la arabisht la dhe më thonë jo mirë po edhe para Allahe është inne arabisht inne dhe më thonë me të vërtet Allahe me të vërtet Allahe la thot jaghfiru dhe më thonë Allahe me të vërtet nuk e falë shirkun fjala është ajeri i cili ka vdek me shirk është fjala nësa ne e dim se shumë njerëzi kanë bërë shirkë kanë bërë gjunahe mirë po i në islam Allah i falë
një për këtë shkjala, a i cili ka zbek si shafir me shirk, më shirk, edhe nuk ka ba, nuk është pëndinë me thotë Allah Azazel, edhe pëse ka ba pëjt më dhaja gjigantet mira, pa Allah Azazel s'ka kur farë shpëtime. Për ata thot, inna Allah la jaghfiru e ju shirke bihi, wa jaghfiru, mirë për thot, wa jaghfiru, Allah subhanahu wa ta'ala thot për vete, mirë ka aji fal, qka, ma dhune dhali këllim me njësha, dhe ja fal gjuna e tjera kuj dan, edhe qka dan, subhanallah. Ama shirkun, nuk vjen në konsiderat Allah në arrit, me ban njeri me dek, qafir, s'ka imid, s'ka shans, le këtë ba aji në dynja, këmira njëzë, sa dhune. Ndhime me këtë për e të regën një hadith për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ku thot një jahudike, dhe më thonë jahudike, një për ka qenë gjinahqare e hatashme, një për ka besu Allah subhanahu wa ta'ala. Aq ka qenë gjinahqare, dhe më thonë që adin nështë ta kishu me thonë këtë fjallorin tonë të shqiptarëve, që s'kish pas laps një abo e sop gjinahat e saj. Mirë po, ka lën njëherë rrugës, dhe pran rrugës e sheh qka, jenë dy rivajetën një mansë ose një qenë. E sheh dhe me thonë një qenë, po thonë, ose një mansë që i ka dalë gjuha prej etjes, vapë shumë madhe. E dhe qka bëna e gjuna sërë, e nxirë këpucën e saj pe i kamës, dhe i emush ujë dikun dhe një farë, që thejnë në dhe një farë pucinë, e dhe afrën me ti, e dhe këndelët a e kafsha, vjen vete që për pakuj. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ajo grua ka fitu gjenetin. Ndërsa ne dim, qafirat sa pun të mëdhaja mundin me pa, sa ndihmat mundin me investu, mje pa, e mohojnë Allahin, s'ka në kogjës. Qka dhe me thonë, sa është rrezikshme dhe me thonë, shirku dhe me thonë, me i bashkë Allahin të barëk vë talë, Allahin në mëroj. Allahin subhanahu wa ta'ala, po ashtë të thotë në një surë tjetër, surë Maide, ajeti 72, pra në Kur'an thot, a që Allah shirki ka bo, ose i ban, Allah ja ka dorë gjennetin haram, e ka gjennetin të ndaluar. Kusë fundi ti dhe tjetë në gjehmen, pra gjithësëse, atje askush nuk dhe të mund të ndihme i zullën sarët. Dhe më thonë, Allah azze gjell në mënyrë të qarë, në mënyrë të përrejë të thot, se a i cimi qka, ka bo Allah në shok, Allah ja ka ndaluar, ja ka bo haram gjennetin, për te s'ka gjennet. Gjenneti për te është visi amen që ka një edhe që ndëzën. Një të s'ka dhe me thonë të lejuar gjennetin. Sikus e që të dhe Allah Azizel, Allah Azizel ja ka bo, thë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se Allah subhanahu wa ta'ala ja ka bo haram gjehnamit me djeg pjesë të tripit të muslimanit që dhe namaz. A shë e kunder ta. A ti që bërë shirk, ja ka bërë haram gjëmëtën. Nësa a i qëli është falë, një për ka bërë gjënahë, Allah ja ka bërë haram gjëmëtën. Kurse si flaka gjëmëtët, e gjë flaka gjëmëtët, më falëni kurse si flaka gjëmëtët, shkëm ja rrëfë gjëmëtërë pjesët e trupët me cilat ka bërë i badet. Qëla është jala? Qëla është ftyra. Qëtëra qëla është? Qëla është dora. Pasaj, qëla pjesë tjera e jenë gjitë edhe kam. Dhe me thane shuala edhe në qëfë se në rrëgë zjarë i gjëhnemit, në rrëgë diku në shpinë. O shumë balet. Saj më shishëm është Allah subhanahu wa ta'ala. Qëfar më shire ka? A i qëli ka bëhe shirkë, e ka haram gjëhnetin. A i qëli ka gabuhe, një për nuk ka bëhe Allah shirkë, edhe në qëfë se du të hinë në gjëhnem, qëka du të bëhe? Nuk du të apretë me siguri zjarë i gjëhnemit, ftyrën e ti, edhe durët e ti, edhe këmbët e ti. Allah e dhe në mësëmiri, një pëndështë Allah Azazel edhe do t'i falë krejt. Subhanallah. Sa i vërshë shëpra, është Allah subhanahu wa ta'ala. Andaj në dhe të dashur, shirku është një qështje, një rëzik për e rëzikëve më të mëdhaja, për e rëzikëve më të mëdhaja, që njeriu mund të mëra. Për atë, njeriu, muslimani pra, do t'me pas kujdesh me gjuhën e vetë që ta përfojnë, do t'me pas kujdesh me zemrën e vetë, qëfar një t'i përden me pëllu një vepër, edhe do të me pas kujdes me gjuhën e vetë, me veprat e veta, se qka po fletë dhe qka po punën pra. Se Allah subhanahu wa ta'ala nuk e pranon me kon njëti ndryshe e vepra ndryshe. Me kon
unë e përbëj këtë punë për filanës, përbëj zotë, për zotin mi po, haqëse dhe zotin mi shpërblen. Ja, ja. Ta Allahu subhanahu wa ta'ala s'ka. Ta Allahu duhet me kanë 100%. S'ka me përqindje si ku zhjeve demokratike. 52% e kërmën qeverin. S'ka ashtë. E me thonë ta Allahu azizhjel është 100%, a i qime e ka ba edhe njëtin e në veprën. Për hirtë Allah e ta azizhjel, a i ka shpërblinin ta Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah në bëllë për atërë që në kuptimin e plotë e me pra 100% sahih. Që pikë e ditë ose rëzik e ditë që muslimane mund të bjerë dhe të bënë kufër, të dënë nga islami, të bënë dhe me thonë vetën, dhe me thonë të shtim, ose të fitë vetën në grupin e qafirave, është edhe një formë tjetër e shirkut. Qëta është tjetër? Është një formë tjetër e shirkut që thonë se unë edhe Zotit i besoj, edhe për nga mërët i besoj. Mirë të pilit ma pejgamberit, qka? Që aj në të ndërmjekson ditën e gjykimit të Allah e për mua. Që është shirkë. Se ka thonë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka thonë o i njerëzi, vallahi ka thonë edhe një njeri, vallahi edhe në ha, vallahi edhe në pi, vallahi edhe në martona, vallahi edhe në dalë për tregje. Edhe një njeri, nuk e di të armën time. Po ta dishe të armën time, në momentin e fundit kisha me grumbullu shumë e shumë vepra të mira. Subhanallah. Një për shka jenë pejgamber, kur gjithmona për askën me ndigu të Allah subhanahu wa ta'ala. Dhe po, është rrezik tjetër që njerëzit e harrojnë Allahun dhe i drejtojnë pejgamberit. Ky pra është një rrezik tjetër. Ose në këtë grup hyn edhe një grup tjetër, për shembull, që njerëzit shkojnë ku? Shkojnë të dëteqe që dhe me ka pas aty na i hoqë mirë dhe njëri mirë edhe shkojnë i lutën ati. Ku është obligim farz, nuk shkojnë për me kri namazin, ndërsa ku është haram. Haram se të vdekurit nuk i lutët. Allah Azizel të të buan, lutën i atej që në kur nuk vdes, për vetë vete thot. As pejgamberit zvonë me shku një lutë, as kërku një pëheq. Më thonë, vetëm Allah do të një lutë, do të në madhru aje i që në është një. Andaj, njëzit shkojnë për shambull zakonisht, shkojnë për gjamiat ndryshme, për shambull, a i filen njëri u kanë e vlija, u kanë shumë i njërë. Ma nuk pëtëna që su kanë e vlija, ma së pëtëna që su kanë i njërë, së pëtëna që u kanë i keqë. Një për shtrojë pitja, a du të një lutë Allahot apo kryesës, kur e në vetë ajo është kryesë që Allahot a kryuë. Dhe me tanë, du të me pasë shumë kujdes, te që pra, tyrve, ato sane jenë të ndaluara dhe duhet të ikin shaneve që na largojnë nga islami, Allahu në mbret. Pra, djetarët islam jenë i gjma, jenë, dhe me thonë, të gjithë të njëzëri, se kë njëri ka ba kufër, duhet të kthehet ta Allahu subhanahu wa ta'ala. Dikon ati në Kosovë, pikrisht, të peja dikon atje, unë të më pa më sitë e mi, është një farë gjamia është, në bërë gjami, shkafë për gjamia, është një farë lej tyrbe, edhe në farë lejë tyve është edhe një lejë borën, nuk e di që ka kati, dhe shta s'ka hishë kuzhati, mi për që po thëna që në shta kati, thëj që aty u konë është një varë një grus, që u konë shumë muslimane e forë, edhe në shpo thëna që su konë muslimane, kejtë në regullë është. Mirë për me shku me këshirë, me dhe në interesën se s'ka bënë një zhët aty. Pa atë, në islam shqyqohet gjithë herë, në islam gjykohet njëri qka flet edhe qka vepran. Në islam nuk gjykohet qka kon njëri zemrë edhe qka kon mendje. Këto i dhërmet në Allah subhanahu wa ta'ala. E, unë kom pa aty shku njërëzit, ta i farë vërri aty, edhe silën rëfati vërë gjithë herë, si ku se që shku njërëzit në qabe, e silën rëfë qabës, shirko. Shku njërëzit qka, lanë aty pare, lën aty pare, lëshin copa të fustanave, lëshin këmisha, lëshin peshkira, shkëshin lëshin qëri, dhe thonë gjithë shka, tipis si kur me shku me përkisha, Allah e naruj. Dhe thonë, kjo është një formë që njeri, një formë e ibadetit, ta shmi është ibadet, që njeri në qëtë nga islami, Allah e naruj. Rëzik tjetër është, si legalitet rëzik i tret që e qëtë njerën për islamit është nëse dikush thot vallahi Muhammed a.s.
është shumë pejgamberi mirë, ka folë shumë mirë, një po dhe filani bajagjikish këshillat e mira, si kur pejgamberit. Me të lanë pështetën, fjallë për për felke, dhe qysh, ma për dëshë me një hala atë se kushet i shka. Në qëfë se njëzë dhe tojnë pështu, atëherë e kanë mëhu fjallën a Allah subhanahu wa ta'ala. Pse? Allah subhanahu wa ta'ala thëtë, me një të arë rëshule, faqad e ta Allah. A i qili e respekton pejgamberin, e ka respektu Allahin. E, në qëfë se thëtë Allah azë zëllë, që pa dëshim thëtë, a i qili e respekton pejgamberin, e ka respektu Allahin, atër shkërojë pitja, Allahin nuk pas ka ditë, në marë qa tjetërin që po dika, baje gjimi si pejgamberi, po pas ka gabu e pas ka marë Muhammedin. Shkërojë pitja, gabon Allahin, hasha lilla. Dhe më tanë, për muslimanin, s'ka udhëzim më të mirë se sa udhëzimi pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Në mundë me i thonë, vallaj, mashallah, filani kur përna folë për te, fjallë shumë të mira. Oratori i kishë dhe në Allahi, për na i shpjegën senet shumë mirë. Mirë për nuk udhëzim me thonë, për dike si pejgamberit, ose për dike sa pejgamberit, ose bajagi nga pejgamberit. Asë se, dhe thonë, edhe kjo është një formë e kufrit, pra që automatikisht njeri u del nga islami, Allahu na mbroj. Rrezik i katërt që njeri u duhet të ketë kujdes për islamin e tij është si pikë e katërt, pra feket, nëse njeri u nuk e konqen me atë qka ka orë pejgamberi alejhi salam. Ka disa njerëzve thonë, vallahi shumë mirë pejgamberi alejhi salam. Vallahi qka na ka tërgu me e pejgamberi alejhi salam shumë mirë. Një për dësajnë e bre, për ndo këtë një konë vishë për matë vakë. Sjo sot, se na jena sot shekullë në njështë e mre, shumë kina përparu. E atëherë s'ka pas, as kjerës, traktoras, aeroplanas. Atëherë ka thonë, pa atëherë konë në vishë koha dedeve, koha e kuajve, koha gurë që po thonë këta. Një për nësë shu e njerëzë që kanë teknologi shumë matë në vaja, një për në fakt nuk është kjo koha gurit, po është koha hekrit, një për në fakt zamrat njerëzë që kanë të gurit. Kjo është koha e hekrit, e të meqës, e teknologjis, një për zamrat në fakt i kanë njerëzë guri, pra është fjala ata të cilët nuk besojnë. Andaj, dohet në muslimanët me marë islamin që thënë këta top ton, pakir, zbën me thonë, kjo është kështu dhe kjo është kështu, kjo është shumë e mirë, veqë unë e kushtojnë Kosovë, unë e musliman ma i fort, ose ai tjetëri që është Arab, unë e kushtojnë Arabi, ose Turku, dhe ja unë Allah kushtojnë Turki, se këtës për muna e kështë mëra e kështë mëra. Në me thamë, Allah Azze Zal, të të në Kur'an, unë in këntëm të hibbun Allah, të të bihuni, të e pejgamber atyme, në që se jo, dhe në që Allah me ju desh tyve, hajde një pasmeje, e që është dhe në Allah, hajde pasmeje, fyrë e Muhammed atyme, hajde një masmeje. Dhe më thonë, hajde një punemi, qka t'ju thëmëne? Dhe më thonë, kja është ajo që pra fjallë është, ne dohet me marrë dhe me tëlqyje gjde sen, gjde fjallë që e ka punu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Sëse në sunetën, në traditën e pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nuk ka hi dhe nuk hin vetëm ajo që ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ose vetëm ajo që ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Një për në traditën e ti, qka hin? Në traditën e ti hin, kur edhe diçka ka pa mirë për i sahabëve dhe ka thonë që ti që përpunën të shumë mirë. Edhe ajo hinë dhe me thonë, sunetën e pejgamberit alejhi salam. Që ti e të regojnë një rast për i rastëve, pejgamberi alejhi salam u konë të i falë me sahabë që shtu, saftë. Edhe kur që për i rukus, sëmi Allahu liman hamide, Rabbena alejke elhamd, e ka një dikon më saftit ka thonë. Hamdën, përveç, edhe ai ka thonë Rabbena alejke elhamd, si ku pejgamberi alejhi salam, i për ka vazhdu ka thonë, hamdën këthiren, tajjibën, mubarakën, fihi, mubarakën, alejhi, këma ju hibbu Rabbena e jarda. Shumë e ka zvatë, ma shumë. Me këto dhe që ka falendru Allahën, e ka madhru, e ka bekuë dhe ma shumë. Një për pejgamberi alejhi salam, kër e ka kri namazën, o këthi ka muslimant, ka sahabë, edhe ka thonë, kush të qajnë që e ka edhe të fjallë. E i muslimani ushu, tha, o me ja Rasulullah, tha, vallahim. Në gërë një që ka fjallë, ka thonë pejgamberi alejhi salam. Thot, vallahim, i kom pa mbi 20 melaike, që ju ngujtë cila përshkon ma për para se tjetra,
me shënu këtë vepër sat mirë e ke thonë këtë fjallë sat mirë e ke thonë që ka thonë pejgamberi sa po muslimani e ne këtë hadith që ka përqyt pejgamberi sa e gjejmë librin e namazit subhanallah më thonë ka shumë e shumë sende me shumë në tjera që pejgamberi sa në sa s'ka punu ose s'ka thonë mirë po e ka përqy ose për shumë në fjallë është kur qka pejgamberi sa në ka desh në hi në mejtë një edhine fort mirë marveshën që ka desh në ba me mëshirikët dhe e marë në një farë forme vesh që të shkojnë të qabja da vizitojnë qabës qabën mirë po ata i kanë marë kurbanat në vete për me therë kurbanat ku shkojnë të bëjnë vizitën të qabja edhe në bazë dhe me thonë talafit e kshumarat e kënë procedurën edhe në dërkohë këta rrugës duke shku për në Mekës e prej Mekës me dini ka dikon rrëf 450 km e rrugës duke shku atje që atyre atë mëshirikët e Mekës ja kanë dërgu lajnë të i gamberit sallallahu alaihi wasallam se thot edhe pse ma i ma marrë vesh jësë s'muni ma arë këto të i gamberit sallallahu alaihi wasallam mërzitët sahabët thonë jo kina me shku edhe me forë që a rësullullah thot të i gamberit sallallahu alaihi wasallam jo dhe s'kina me shku të prejni kurbanat këto ata shok sahabët e të i gamberit sallallahu alaihi wasallam ashtë një shpëllim rritë dane prejni për e thot kurbanat ata ashtë një nuk pëllim rritë dane atër që ka thot gruja e të i gamberit sallallahu alaihi wasallam umë sallame thot e dërguaj Allah që prej e ti kurbanin tën e edhe ata du të qohen mas të e që e pejgamberi ashen e prej kurbanin edhe sahabët të shun gruja gruja pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe më thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam traditën e ti nuk gjen vetëm dhe më thonë nuk e gjen gjithë her vetëm ato ajë që ka fanë vetëm ajë ato që ka punua një po edhe ato që ka pëlqyje ose e ka pati kënë duke vepru një pun ka fanë e kështu është mirë me vepru vepran edhe jo pika pasht është ose rëzikë i pasht që njëri ju mund të bjerë është edhe kja në qëmë se dikush bënë hajdare me islam me fe një po nuk është hajdarja dhe shme thamë për shambull ah bre shumë po falë që tjo për shambull një po hajdare është diçka shumë ma madhe hajdare është kërë përqesh një musliman që a i mërë abdes në mjë të bërë me këta abdes ujë, lëshje, ka hëbën, gjdoherë ka hëmërë abdes për shamur, janë ishme ba hajdare që ka bërë për gjithë kështu i lakë për rënë, apo mërë vesh në më thonë, mira, mira, të ndryshme të i ba hajdare, ose që ka bërë i vishë po falësh, vishë po falësh që po di kur, në më thonë gjanë mira, ndryshme me islam ose a i tjetëri le gjanë Kur'an që ka vëmëri gjithë për lexën Kur'an, për mërë e diska tjetër lexën, të do të me konë i gjithanshëm, të do të me konë përparimtar, i edhe shfenë, apo këpëtan, me marë si në talje, ose për shamën, qëta e kelë shubre këtë një kërë, ka shtë ma dhe ati tjetër, qëta e kelë shubre këtë një kërë, shikur, si apit kështu, për shamën, këto e në sene, që e qesin njerën pej islamit Allahin Arun. Kjo është një rëzik shumë mal, edhe njerëzit pas dhe bije flasin, edhe ata normal që flasin ato, hajtë kje shumë pak, kesh në pak me islam, a mi thamë hajt kesh me nanën tëne, ose me babën tënë, nuk i kesh ata, sa dhe si jenë të kësia ata. Ha? Dhe thamë, është kjo rëzit se njeri ju me përqesh me dini nga Allah subhanahu wa ta'ala, dhe në gafeja, dhe për këta Allah subhanahu wa ta'ala, thot në Kur'an, në surët të tëve, thot, thua ju, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thua ju, me Allahun dhe me argumentet, dhe pejgamberi me ti pa bëni hajdare për talëni dhe dhe thonë përpice dhe vazhden e pra mësuar shvetoni pasi që qka ishit besimtar joratin kufar subhanallah dhe thonë Allah azizir të dhe thot atyri që kanë besuë atyri muslimarve që qka bëni hajdare me argumentet e Allahut dhe me pejgamberi me ti thot a pasi që qka pasi që ju besuat në më thanë, me të vërtet, ju keme ja në kufër, sepse e mërët si tale, në më thanë, argumentit Allahut, pra argumentit Allahut e shuala Kur'an dhe pejgamberin, sallallahu alaihi sallam. Ose në surë Araf, ajit i pasë të një, Allah subhanahu wa ta'ala thot, ata që thene tëre më e marrin talje, loj, hajdare, dhe loj të cilët i mashtrën jetë e dynjës, sot pra ne i harrojmë ata, si ku se na pëtën harrua takimin tënë. Këtë Allah a vizën, pra sot, është fjalla për ditën e gjykimit,
se ne pra sot me takimin ton, është fjala në ditën e gjykimit, ata kena me i harrua, me ta pra do të bëhet një lloj. Po i tregoj jashtë, në Kosovë para lufte, unë e këmë gjohë të atë njëri, o konë në një kartun një gjami, dhe shkëshin të plecë u falëshin në gjami, edhe në një falë në gjami. Edhe i shkon kërëshi me atë farë gjamin atë, një fari shkrete, një fari njëri, që bëjtë hajdare me ata plecë që shkëshin edhe u falëshin, të i thonë, deri kur ma do një me që shpinat për pjetë, deri kur dhe një më falë. Vjen koha luftës, vjen koha luftës, Allah e Azazel ja ka qua dhe e ka ndjeg shkjet. Dhe kush ja ka këthi shpinën, ja ka këthi shpinën djen të ti, edhe familja ti, edhe e ka ndjeg me shpinë dhe me krejtë, në dhëmë e ka shti edhe e ka ndjeg. Dhe më thonë, qysh Allah Azazel e poshtron ate i cilë mundohet me përqesh shkrenë Allahet. Dhe na kemi shumë rastë dhe më thonë, në Kosovë të tila, që na në një farë mire, në një farë forme, i kemi pa që Allah ja ka quë dënime. Dhe thonë, andaj, fejna Allahit, Allah subhanahu wa ta'ala, pra fejna Allahit, pejgamberin e tij zbëni marë për talje, për hajgare. Ose si kurse për shamën të rëgohet e në jashtë pashtë, një njëri e kishte pas një kopsht shumë të madhë, një bashë shumë të madhë, të mirë, edhe bëhet një lej vërshime, një lej breshër i bëhet, dhe ku bëhet taj breshër, edhe uj, edhe vërshime krejt, jamër atë bashën, jamër krejt, dhe dhe thamë, jeshin vëzhë dhe farë loj frite, si bari hesapi mbeshin me ta. Dhe kur shkon atje qenë kopshtin e ti e kish pas mshel me qenës, kur shkon të kopshtë atë, thot o Zot, kthehet ka qenë i shkreti, thot o Zot, po thot a krejt një pas ke marra, edhe atë qenësi që ka pas në dorë, i thot bëjtojt ka Zotë, ka qenë, i thot marra dhe këta pra. Tregoj njëzit, Allah Azazel e ka këti qenësin, me gjithë dry, edhe e ka këti në dhe djegë, dhe ja ka të shkyrë këtiren deri të huna këtë dykon. Tregojnë ka vdeka i njeri kur nuk i ka shnosh këtyra ti. Dhe më thonë, njeri ju dohet të jetë qka? Prej atyre që janë serioz në këtë fej, prej atyre që janë të sinqert në këtë fej, sepse Allah subhanahu wa ta'ala nuk lejen të talët me fejnë e ti. Si rëzik tjetër është rëziku i gjasht ose këshila që të keni kujdesh, është tjetra, kur njëzit thojnë, muslimon prathojnë për qafira, se jo, qafirat mushrik nuk jenë pa besimtar, edhe ata s'kanë faj. Për shemëll na, kësi më habeti një nga të shqiptarëve, edhe i thojnë, Amerika është shumë mirë, Amerika në ka shliru me edhe, edhe Amerika edhe në Afganistan ati që u shku ati edhe që për lufton kundër talibanëve, edhe në Irak atje vishë kundër Al-Qaida, po lufton që Amerika është shumë mirë, ndërton demokracin e kështu marad e kështu marad, na, nuk po thema që Amerika është e keqë, Amerika është shumë mirë me fotografu kështu në hardë, me a fotografu Flamunin, e me a fotografu New Yorkun, e Washingtonin, e Ohioën, e Massachusettsën, e shumë shumë shtete që ka i katje, një po, dhe me thonë urheqja Amerikane, edhe gjithë ata qafira, qka jenë me aleatet e tyre, jenë të preshtë dhe ata kanë fajsin e tyre, a njëri i cili qafirit i thotë se jo ti nuk është qafir, është edhe ti ka një farfeje, edhe ti nuk është i pafej pra, ti nuk ka faj për kur gjë, djetarët thojnë se a njëri është qafir vetë, basi qafirin po mbronë dhe po bënd të mirë. Pa atë duhet me pas kujdesh se qafiri është qafir nuk bën me bat mirë. Na nuk përthejnë ata shmë që me i ka bume të pushkë dhe me luftue, një po duhet me dalit bardhën për të bardhës, e të zezën për të zezës, e jo me i thamë të zezës bardhë edhe të bardhës e zezë. Si rëzik tjetër është pika 7, ose këshila 7 që me pas kujdesh, është sehre,
لكن يفعل ترجمه الغايه لكن يفعل شسيري اش تشكا اش ترجمه الغايه ذا يوت بروبر ترجمه الغايه بنيري من الشت غا اسلامي اش باس كوتكيش تشتت اسلام كورد نزينت شهر بازي او شهر بازيا شوف مشكل شوف فامر اثر اي دوت او شا اي دوت من بيب شا اي اش فيال برا فيال اش بني بني جاندي بني ذيبر كفري ذا دوت من بيب Se këshillë të të që duhet me pas kujdes është se muslimani nuk duhet me ndihmu shakirat kundër muslimanve. Nasëm, po e shumë se qa shtu pëndohë. Për shambull, kur shambull konkret, kur bashkimi ish, bashkimi sovjetik, Rusia e atëhershme në ato republika që i ka pas, në 12 republika që i ka pas, 12-13 një patën këndë në aja, qëto shtetet e tashme që janë Azerbejgjani, Kirgizistani, e gjitha ato më ranë që ka janë referotin asajde, jë konë bashkimi sovjetik, në atë kohë kur Amerikës i ka konvenua, në atë kohë kur Amerikës i ka konvenu që muslimon të luftojnë kunder bashkimi sovjetik, kunder Rusis, i ka ndihmue edhe i ka konë shtetet e arabe, ndihmoni Taliban, ndërsa kërë rëgjën në Rusin, kërë në thyrë Rusia, dhe sa ta Taliban erdhën pushtet dhe meshin pushtetin, një për para kësaj qëta i tha Amerika Arabi Saudite, i tha ndihmojt i Taliban. Basi që Afganistani nuk ishte shtet që kishte drejt një ble, në atë ko, para sovjetësh Stigerin, një armë shumë sofistikume, një loj rakete që e për cilë aeroplanin dërës atër rëk, ja ka blenë atë kohë Arabia Saudite 100 copa stingera talibanëve. Në dhe tonë, kër i ka thonë Amerika, Arabia Saudite, bënë gjëhad, ndihmoj musliman, u që dhe i ka ndihmuar. Tash Amerika i thotë, mësë ndihma taliban, sa ta jenë terrorista, kësë ndihman. Në dhe tonë, qka? Muslimani kër i vjen në kësi graçke dhe del në trahën ose në anën e shatirit për me shtip vlojnë e vetë musliman. Pra, kjo vepër e sjell njërin muslimanin pranë në kufër del për i feje me mitë vëllajnë edhe. Subhanallah. Se thotë të nga mërë alësan, qka? Thotë, sharja muslimanit është më fati madhë. Ndërsa mbytja muslimanit është kufër. Dhe thotë, kur që ishtë nuk mërë me mbytë muslimanit. Në qërë se dohet me mbytë ka bafaj shtetë islam. E ju më që krejtë ka u bëjshke me altia e në më mbytë atër bëhet ka sapëhane hesapit. Pra, muslimani nuk gudzon pra kusësi të ndihmoj shakirin për me ndihmu, dhe me thamë për me shtip muslimanin, dhe Allah subhanahu wa ta'ala në këtë rast ose në këtë qështje në thërët në Kur'an në surën Maid, ajeti 5-të, thëtë ja ejuha lëzina amanu, o ju të cilët keni besua, la të të hidhe jahude dhe nësara, mos i mërni për miqë jahudit dhe të krishtarët. Elia u bahë dhëm, Elia u bahë. Thot, ata janë mishë të një anë tjetërit. Në mirë të qarë, ojë të cilët kërë besua. Mos i mërë një miqë, ose për miqë, për jarana, për dosta, ton, jahudinë të krishtarët, sa ata janë mishë të një anë tjetërit, ata të istë marën miqë, e në me deshti në ushashtris. E që ka fëtë Allah, Hazuzan, në vazhdimo shumë rëzik a jeti, që ka në të hejës Allah, që ka në të la vërejtë e thotë. E kush për jush i mërë për miqë ata, a jush si kurapa. Subhanallah. Pra kush i mërë për miqë jahudit dhe të krishtarët, për më ndihmu ata, e me shtip një anë tjetërin, që ka, a i pra, është si kurapa, e fëtë Allah, Hazuzan, në të vërtet Allah, nuk e rëzën në rrugë të drejtë, popullin zullën qarë, kriminalet. Si rëzik tjetër ose rëzik në nënë që duhet me pas njëri u kujdes është edhe kjo që njëzit nuk u zhenë të dalin bashëriat e Allahot, dhe me ta ligjën e Allahot dhe të në tërfi me zbatue. E jo përshamën disa thonë, po disa ka njëzit që mendoj sa ka din për islam, edhe që ka thonë, jo Allah, une jam islam, një po unë e pjabëj si kur Hidri a.s. A keni ndi ku shukon Hidri?
hidër u kanë një njëri besimtar shumë i fort në kohën e Musaut a.s. Bile me ndohë se ka qenë pejgamber. Ka, dhe me thonë shumë fjalë të mëdhaja, mahnit që për atë njëri, e Allah azazel këtë hidrin e ka përmen në surë të. Është një surë në Kur'an, që ka thonë pejgamber a.s. A i finë në zëmë ditën e gjuma surën të, Allah i afalë gjunaat e të njëllës që ka shkuhe. E Allah azazel e përmen këtë hidrin në surën të. Këtë hidrin ka jeti u kohën e Musaut a.s. E, kërë kanë pitë jahudit Musaën a.s. ka thonë, o Musa, a ka sot dhe një njeri matë menqër si ti? Ka thonë, ja, unë që ka di, sot nuk ka njeri matë menqër se unë, ka thonë Musa a.s. Atër Allah azazel e lajmëran e thotë, jo o Musa, është një njeri maj menqër si ti? Subhanallah. Edhe që që, te gamber që ka në kanë, që kanë pas gjelëzi. Që ka thonë Musa a.s. ka thonë, o Allahim, në takë me atë njeri. Subhanallah. Ose rasti Ibrahimit a.s. kur ka shkuë, kur ka që Allah a.s. atë me leku në shpit ti, që i ka thonë, o Ibrahim, më ka dërgu Allah a.s. me shku mi thonë njeri u për rëvët vetë, se Allah e ka zhjerë për mikë. Që ka thonë Ibrahim a.s. ka thonë, me kalëzë kush është ta njeri, edhe ku banë, ka thonë, se në qofës është, në skajtë të njësh, ka me shku mi ju pa për ishi ati. Ose, pejgamber s'kam pas gjelëzi. Gjelëzi dhe më tham veç pozitive, për çka me punu. Edhe çka, atër Allah Azizil ja mënëson Musa e Fali Seran, edhe të po Musa, shka fillën ven, mërën një peshk me veti, shka fillën ven. Në të ven ku të hun peshku, lita atë njeri se që të ti me gjithë hidrin, se nuk e njohin njerëz të tjere hidrin. Edhe njësës shka Musa e Fali Seran e mërë një shërtor, një musliman me veti, edhe një peshk në tese. Në qanë, të qka ka qenë atëherë. Edhe, ti u të rrugës, malën me pushu. Kër malën me pushu, pushu i sa pushu në qohën. Kër qohën, thot Musa a.s. thot, shqo, ku e kemi peshkën? A i muslimani shërtori që ka qenë, thot, me të vërtet peshkën nuk e kemi. E thot, këthohu se ku e kemi harru peshkën, aty është hidre. Kër shkojnë aty e takojnë hidrin. Një të takojnë, nuk e takojnë njëri këm krysh, njëri në të madhë. Një për një njeri për i marrës, për i frikës dhe Allahot, ishë mbulua si me lejtësebje. E një afrojët Musa a.s. i thëtë, Salamu alaikum. Thëtë Hidra a.s. i thëtë, a halako salam këndë i parja? Se, jahudit që është poshtër kanë qenë, Allah i shkatërof. Kanë ditë pejgamber një pejgamber, e kanë hidru Musa a.s. Ka thënë, shkotë e dhe zotit, luftën e ma përrinë, ato Allah i shkatërof. Si kurse i ka shkatruhe. Atëherë Hidra a.s. që ditët, edhe thot, për nga jeti, atër Musa a.s. i prezentohë se është pejgamber e kështu, thot Allah a.s. më ka njëftu se ti një njëri për i njëzë dhe për menqër, thot këmarë për i te me marmësin. Allahu Akbar. Musa a.s. që ka thunë me Allah subhanu wa ta'ala, që ka thunë me Allah të përde. Në më tonë ashtë qare, ja ka një fjallën Allah, e ka marë të vratin dorë, direkt tre Allah subhanu wa ta'ala. Ka thonë këmarë me marë mësim për i teje. E dhe i thotë, Hidri a.s. se kështë historisë shumë gjatë, një po përhirë të kësaj me kuptinit qëfar vlerë ka dituria, dhe një utërguin të i ka shkuta rastin e Hidrit. Atër Hidrit që ka thotë, thotë, o vlarë janë, ti marë me mu, thotë, shki me po sabër, marë me mu. Thotë, Musa a.s. doshtë Allahu, unë do të bëj sabër. Thotë, doshtë Allahu, unë do të bëj sabër. E dhe thotë mirë. Gjëzakë Thot ndasht Allah unë do të bëj sabër, edhe nisën. Kur nisën, shkojnë në një band atje, edhe po hypin në një anije. Kur hypin në anije, në basi që zbresin për anijës, a i hypri shkën edhe i mshën anijës edhe e thënë, e qëpën anijën. Thot Musa a.s. qysh mërejt, e qëpën anijën, thot ma uhtu me këtë anije, thot a fashë Allah janë se t'i s'ki sabër me uhtu me mu. Thot gabova. Shkojnë rrugës, rrugës të i shku, i shojnë dhe fmi të i lume, si me thonë me dishka, qëfajnë konë të i lume, e një fmi të i afrojët Hidri a.s. edhe i adrejë të një, edhe një. Thëtë Musa a.s. subhanallah, e në bjëtë e fmi unë pa të bërë kërë gjënë. Thash, atë thash se ti s'ke mësi me utuë, me mësi s'ke sabër, thëtë vallahi, thëtë edhe një herë në qovë se flash, unë dhe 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 dhe
lipin pe i banorëve të ati vendit me hëngër buk. Ata nuk i jefin me hëngër buk. Mi po, qka bon? Ja afrot Hidri një murit i qili i shkon shumë i prisht, gati ka hërgjohet i drejt, gati krejt, qka bon Hidri Ali Shëran, shkon e drejton atë murit. Në thonë, Allah së gjelë ka dhalë diturija të njeri edhe fëshi, edhe drejton murit. Musa Ali Shëran thot, mërë Allah, thot të konë mirë, thot mirë pasli pushqim, për këtë dhimë që jau bane. Që jau drejton murit. Atër Hidri Ali Shëran thot, rruga jonë, thot këtu përfundan. Shke shafër, thot te. Thot, qështja a një është, thot është, se jenë disa djemë shumë muslimën të mirë. Thot e këmë arë një njëri shumë diktatori madhë. Thot, e këmë ja marë tëjtë njëzë a një qenë të mira. E thot, këmë ja uprisha a njën, sa ishë këmë nëjtë shumë pushtet. E thot, vishë pas ja othela, a ishë omër a njën, si shkën aj, këta vishë një ndreshën dhe drasha, edhe atët bëna mija. Dhe me thonë, Allah është gjëra të njeri i ka dhënë një dituri për parëmën që kanë nuk kanë ditë shumë njerëzi. Edhe, thot, e për fëmijën, thot, a i fëmijë, kur ka posë më rritë, ka posë më bëhet qafirë. E babën e nënën i ka shumë muslimën të forë. E Allah është gjëra për hirë të atyme, që a i fëmijë, musë më bëhet se betë njërës për veti, po në përpën me që për islamit, thot, Allah më ka urdhru me mbytë, thot, Allah tashmë për nësëni, këmë ja ujatë edhe një fëmi tjetër me i gëzua. Subhanallah. Thot, edhe për atë murin, thot, murin është një qështje shumë interesante. Jënë kanë dy djemë jetima, e në të familje ka pas njës të cilët qka, jënë të shumë marë pasënin. Baba i tine ka qenë shumë besimtari mirë, ka qenë shumë i pasër. Pasërinë atë është, o kanë nëm qatë murin e prisht. A më kuptan? Aty këthet ka pas dukat. Thot, e Allah është zërë për shkat të bërë, mësë të në qasë mirë që kanë musliman, thot, e ka bërë që muri mu vjetru, mos më ra kujma në sy, thot, e ta shata djemë t'jën rritë, jën pjek, edhe qka, thot, e drejtora murin, pasunia është në hisë t'yme, edhe ju ka dhoha se këtë është pasunia babës t'ju. Subhanallah. Dhe thonë, e, fjala është këtu, që njeri pra nuk dhe gjënë me thonë se unë e di shumë për islam djetar, edhe në stëmë nevoj me pasu shëriatën e pejgamberit al-islam. Dhe me thonë pejgamberit sëllëm al-islam s'kanë gjashmëri, ose Musa al-islam s'kanë gjashmëri me pejgamberin al-islam. Se Musa al-islam s'është me imenqëm se pejgamberin al-islam. Asë një pejgamber nuk është me imenqëm se pejgamberin sëllëm al-islam. Sëpse të gjithë një qëmë se kanë disedu, edhe pejgamberin al-islam kanë disedu, gjithë nuk është të vërtet se krejt pejgamberin kanë disedu me Allahën. Dhe nuk është, dhe nuk kanë marë të gjithë pejgamberin libra për e Allahët. Nësa pejgamberin sallallahu alajhi wasallam ka marë librin, ka disedu me Allahën dhe ka shku në qiell, dhe asë një pejgamber s'ka shku në qiell për zgjallë. Dhe jotëm që ka shku në qiell, po ka shku në atë pozitë, në sfera qiellore që është Gjibrili a.s. atje s'ka mujtë me shkele hala. Dhe thonë, e ne nuk guxojmë me thonë, ja Allah, jena për shembull është filani sikur Hidri ka shumë dituri, e, pra njeri në qovë se thotë, ja për nga shëriatën e Muhammed a.s. e komën në një farë diturije, ose për e marëm disa që thonë demokracinë, disa monarkime të tjera të tjera, ata dhe thonë, dalin nga feja, ne jemi të detyruar të marëm pra shëriatën e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Dhe pika ose rreziku i vetë që njeriu duhet me pas, muslimani duhet me pas kujdes, po ashtu është në qovë se njeriu jetë visi musliman, një po qa nuk është interesum, nuk donë shumë shqipë që për i shqiptarë, nuk është interesum me marë ditori për islam. A njëri që në thëtë musëm vinë ditoria, mëra unë e di bëllë, mëra unë e di kështu, dhe me thanë a njëri faron kufër, se thëtë të gamberi a.s. bashkë thëtë a njëri që në thëtë unë e di, thëtë a është nëj padishme. Ndësa, vlera dijes është shumë madhe, sepse Allah subhanahu wa ta'ala në librin e ti, nuk ka thonë maspari besoni, ose punoni, po ka thonë maspari lexoni. E, kur ka njëri ju dituri, dituria është gjithë përshkëshinëse, dhe njëri ju merë dituri, edhe andaj pasurohet me ato më të mire, dhe për atë ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, më e mirë është vdekja një fisit, se sa vdekja një dietarit. Subhanallah. Më i mirë është qka?
një mësim ose diturija vrapimi për dituri se sa agjerim ose namaz në file. Përveç agjerimit kuptohet fazi që është. Subhanallah, çka është dituria? E për atë, Allah subhanahu wa ta'ala në sure Sajda, ajetin ishte dhe thot, a ka me zullumqar, më ta s'ka zullumqar më të malë shata, a ka me zullumqar që sa ajë që e thrasëm, ja ka gjojmë argumentet tona, argumentet e Zotit vetë, një pa ja këthe shpinën, zda me një për to. Bërë hajdi se ka argument për këtë punë, po thot është vëqë, ka vakt, dhe me thonë ja për parësi, si ku se shqiptatë, a dhe shka, unë halohë njëherë i rrivish, kësme ka hapenzia falla. Kër i dhe puna ka hapenzia, të dhe në disa të martë e djenë. Kër të martë e djenë, të a disa, do të djenë një alësirë ka një shqitore, se si në mi pas ka një shqitore, bile mi një një dare. Kër të ndresh ato, e në zanë deka edhe, absolut i pa pregaditun, Allah i marruj. Pra, Allah subhanahu wa ta'ala pashtu në sura Taha, thot, kush akte shpinën u dhëzimit tim, u dhëzimit Allahut, dhe të ketë një të vështirë dhe ditën e gjykimit dhe të arinjallin të verber. Pra kush akte shpinën, diturif, Kur'anit, fjallës Allah subhanahu wa ta'ala. E aj dhe të thot, aj që u shpalli, që u rinjalli verber, qka dhe thot? Dhe thot, o Zotin, unë në dynja nuk isha i verber. Dhe me thonë, pëse më rinjallë, qërë, pëse më rinjallë të verber. Allah a zhuzel qka i thot? Thot, ashtu si harrove argumentet, diturin, edhe tisët je i harruar. Subhanallah. Pra, njeri bjen në kufër me lanë qështjen islame ose diturin islame anash. Allah a zhuzel na urzov dhe në uja në kërcov në këtë din që ajte të jetë i knasër me neve. Dhe akullu qawli hadha, astaghfirullah li ve lakum, innehu huwa al-ghafurur rahim. Subhanakallahumma wa hamdaka, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.